fitore e shkëlqyer 18 vjeçarëve të Teuta Basket. Në vasin e kampionëve të Superligës edhe ekipi i U18 kori 2 fitore të një pasnjëshme. Në takimin gjysmë final që zhvilluan në Korçë, Djemtë e Detit fituan kundër ekipit Vendas Skënderbeut me rezultatin 67-48. Ndërsa fitoria e dytë u arrit gjatë ndeshjes finale me rezultatin 78-67 me Dinamon, që për hir të së vërtetës u paraqit mirë. Por vendosmëria, dëshira për fitore dhe entuziazmi Djemtëve të Detit e mbajti rezultatin në avantazh për Teutën, duke u shpallur edhe ekipi kampion i këtij kampionati kombëtar. I urojmë sukses e emrit të madh të Teutës për pajisjen e qytetarisë dursake.